Jam një nga mësuesit e shkollës shqipe. Gjithashtu jam edhe personi që është që merret me me përgatitjen se çfarë duhet mësojnë fëmijëve si shkollë, jo vetëm në një shkollë, por programin që kemi dëshirë të mësojnë fëmijëve. Fare dua t'ju shpreh mirënjohjen që keni ardhur këtu. Është hera e parë që ne po e festojmë festën e flamurit në Manhattan. Dhe kemi ardhur pikërisht këtu në Manhattan për të mbështetur nxënësit e Manhattanit. Prandaj dua t'ju jap atyre nxënësve dhe prindërve një duar trokitje. Sepse ata janë të fundit në fakt që filluan shkollën shqipe. Dhe në këto dy muaj vetëm një herë takohemi, një orë gjysmë, kështu që si mësues ju kemi mësuar fëmijëve jo vetëm shqip, jo vetëm shkronja, jo vetëm si të lexojnë, por me dëshirën e madhe për të bërë diçka dhe për festën e flamurit, u kemi mësuar disa vjersha dhe këngë. Është një program tepër modest. Një nga mësuesit e dashur bukur është një buqet poezish me këngë, kështu që shpresoj t'ju pëlqej. Traditë kemi që të këndojmë hymnin shqiptar edhe hymnin amerikan dhe Oh say can you see by the dawn's early light what so stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming and the rockets red glare the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wear? Oh, the Of this.
Shepherd, Somal, and Yay, and Sod, and Sheer, Bartuka, Zedashari, Moon, Zaymer, Mech, and Lear, Sepher, Moa, Oazle, Rene, Dula, Achavir, Son of Gender, Kirby, Lish, Piet, and Tintaka, Oshir. Thank you.
Staten Island, a scholarship on Staten Island, dhe po filloj me motovejgjit, po filloj me Rilin Bardi. Rilini do të recitoj një vjersh, vjersha quhet Shoku Im, është një vjersh për libri. Yeah.
Dhe tani radhën e kanë nxënësit të shkollës në Brooklyn me mësuese Ditën dhe pastaj me mësuese Marianën. Tare bot, më të mirë, se sa ti unë në rime, sa dashu, sa mirë, sa pëndora, se sa ti. Bravo! Në të me dy lota, edhe në të nëmën, i kim bicikleta si ku flutuan, sa buko se le atë e dretan, trin, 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 dhe në po rrugë shkan. Se ki tos ma si adia, janë një kam me oda zëran, po në ma e dhja shëmija, e një gjuh gjithë në bashkë. Am një fatë të këtë në fletë, ne përshkonja bota me për përshkallë, do të mbinë, gjojë lashtë e penitivë. Manushatja vogën, lëllëzëm në të erë, lëngërën gjithë botën të erë, sa në bëra. Manushatja vogën, unë të dua shumë, mëse unë t'i kokën, mësë të rëmë gaonë. Manushatja bukur, mësë të dritë në ferë, zi për të këputër, vi për të marë erë. Thank you. Në shkollë, se o keve si vëri. Qka herruar mëj velvon, qka herruar me shëpi. Më zvale si në lapsi, më zvale bojën në këti. Qka herruar mëj velvon, që o këteve si vëri. Tëtë velvon e gëzora, as gjokë s'ki shë harruar. Pukër i ka onë zitoma, gjishë nuk e kërqa pala. Pajin në një dërë thërënës. Presim bukër me dërshë, qepin kofëshë me gjëpërë. Bajnë tëla, bajnë gërë, dore tëla nuk lëmën kërë. Thank you.
Grupin e triturve të shkollës Brooklynit vetëm të fjalë për prindrit. Një falënderim shumë i madh për ju. Shpeshherë është shumë e vështirë që ti kthesh këta fëmijë në Shqipëri. Është shumë e vështirë për shkak të kulturës së re që marrin këto vend. Dhe këtë konstatova kur doja të mësoj vargje ty flamur të duam shumë për të gjakun derdin lum. Kështu që na kuptoni që vetëm 10 minuta në javë ne mundohemi që përveç gjuhës shqipe, leximit dhe shkrimit të saj, t'u japim dhe disa koncepte për familjen, për atëzeun, për kombin. Kështu që me disa vargje të thjeshta, ne mundohemi të transmetojmë gjëra shumë të mëdha. Unë dua të falenderoj shkollën Shqipe, që ka krijuar mundësinë e një mjedisi fizik, ku ne mundemi të ushtrojmë profesionin tonë, por dhe të mësojmë këtyre fëmijëve diçka më shumë për gjuhën Shqipe dhe për atëzeun tonë. Faleminderit. Anisa. O atë, më je i dashur sa më ska. Më je nan, më je motër, më je vlla. Nga çka rotull ma i shtrenti, ti më je. Je ma i miri nga çdo gjë që ka ky dhe. Sa të dua Shqipëri, sa ma ndjej dhe sa dëshirë, për ty gazë lumturi, mu në zemër më kam bir. Gjua jonë sa e mirë, ambër sa e gjerë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Oresti dhe Rafaeli do të thonë bashkë. Vajtë të nëjë flashtë. O malet e Shqipëris, o malet të Shqipëris të ju o lisat të gjatë, pushat e gjera me lullet që ju kanë të nëndit e natë. Ju bregore bukuroshe, e ju lumni të kulluar, quka, kodra, brinje, gërgje, e ju pyet të gjelbëruar. Ti flamur, a një ka e zërë Sabrina. Ti flamur të duam shumë, ti për ne je nënë e babën, për ty gjakun derdi lumë, o flamur i këtë me shkabë. Kënga janë një tonë bje, bi qytet, bi fushë ma, për famurin e vërtet, për të shenjtin ideal. Ne ta këndojmë së bashku këngën Zogun Verë. Lindita ajo që ka bashkëpunuar për këtë këngë, është një këngë shumë fëminore me ca tingu që ndoshta nuk lidhen me festën, por vërtet që është gazmore dhe i jep dritë tjetër këtij aktiviteti. Faleminderit Lindita. Zoguin, Zoguin, Zoguin.
kulture, përmizit dhe në tjera, pushe madhe të më kërkuet, shqipni shko prafë të drejmë, shko në shkoder, qytetin tim. Shne për me, të mi falesh, ta e shpiz vjetër ku jam le, me ato venëre të falesh, ku kom shku ku me nere. A tje shko prafë të drejmë, fan me shne, qytetit tim. Shkonja shkollën ku jam sue, në shokni, shok të fminis, shkonja kish ku kam rrue, por në ratë për e njës. A tje shko prafë të drejmë, shko në shkoder, qytetit tim. Me ato male, me ato kodra, me ato prën njëre të shërfalesh, me ato kujshë që në ka shkoda, të lujzume, atje namesh, të kënua me abisin, fan me shne, që të ditë. Të mujshë edhe onë me fluturue, dojshë edhe onë me më së ty, dojshë në shkoda me kalue, me pa prepa të ben me sy, por ti në tje shko pra të drejmë, e të kjo e më fatin tim. Dhe këtë vishë në fujshë tërmajit, të lëndushe ullë me pëshue. Këtë dëvorë në të nëvajtë, të nëtë të papsë që më kam nërue. Kjo e më zalë për mashën, një kanë thane në gjithë fajtin. Ka shumë kohë që si jam në shëpëne, të një të vendore dhe vajtue. Ti të ndushe dhe shumë rëzi, ti atje pra kjo e për muë. Me një zalë për mashën, një kanë thane për vajtin. Dhe tani po e mbyllim programin me këngën me hymnin e shkollës Shqipe, Gjuar Shqipe dhe... Shqipe, që të flasit e të më
kam deri sot që para jush të sjell konsulin e përgjithshëm të Kosovës. Edhe një konsulisht ajo do të përshëndes në rastin e 112-torit të pavarësisë së Shqipërisë. Zonja Vlora Qitaku. Faleminderit shumë. Në fakt unë nuk kam arë që të mbaj t'jalim para jush. Po njëtë sot folën shumë mirë se që do të mund të flisja unë. Është jashtë zakonisht mallëngjyese që në zemër të një morkut të shihesh kaq shumë fëmijë që e flasin kaq bukur gjuhën shqipe. Rastësisht sot është edhe përjetori i Kongresit të Manastirit, që i parapriu pavarësisë së Shqipërisë. Unë dua t'ju falenderoj shumë, flisni shqipën kaq bukur. Dua t'i falenderoj prindrit që ndajnë kohë që bashkë me fëmijët e tyre ta kultivojnë gjuhën, kulturën dhe traditën shqipe. Dhe dua t'i falenderoj organizatorët të shkollës për të cilët Ministria e Diasporës ka ndarë një mirëmbrëmje dhe unë do doja që t'ua prezentoj. Ju falenderoj gjithë, në fakt kjo u takon gjithë xhensve dhe mësuesve të shkollës shqipe Al-Balat.